Në muajin shtator do të zhvillohet për herë të parë në Shqipëri kampionati europian i klubeve të shahut, e thënë ndryshe, Champions Liga e shahut do të jetë në vendin tonë. E për të mësuar më shumë rreth këtij eventi, kam kënaqësinë që sot në Sport News të diskutoj me presidentin e Federatës Shqiptare të shahut, zotin Erald Dervishin. President, përshëndetje, faleminderit që pranuat ftesën. Faleminderit ju për që po jepni mundësi të një sporti si sporti i shahut që tipi mundësinë mediatike dhe hapësirën e nevojshme mediatike të anësitë të gjitha sportet kanë nevojë të kenë pranë televizione të mëdha si që është e televizionë një uaj. Vitin e kaluar u zgjodhët president i Federatës Ballkanike të Shahut, por gjithashtu edhe u riemëruat drejtor ekzekutiv i Unionit Europian të Shahut. Sa ka ndikuar këto në lobimin tuaj për të sjellë në Shqipëri kampionatin Europian të klubeve të Shahut? Çfarë do të thotë kjo për Shqipërinë? Nuk diskutohet që eventet që ne po organizojmë këtë vit në Shqipëri, dhe Federata Shqiptare e Shahut ka marrë përsipër dhe i është besuar nga Federata Europiane e Shahut, dhe janë evente madhore. Ne sapo pak javë më parë mbaruam Kampionatin Europian të Shkollave, i cili ishte një event që funksionoi rreth 400 pjesëmarrës në Shqipëri, nga gjithë Europa, nga 25 vende, në shtator, në fund shtator, të shtatorit, 3 shtatorit, deri datën 8 tetor 2023, na është besuar kampionati europian i klubeve, i cili është eventi më i rëndësishëm i Federatës Europiane të Shahut, ndër më të rëndësishmit dhe Federatës Botërore të Shahut, përgjatë një viti. Pjesa e lobimit nuk sutohet që ndikon. Do të thënë, ndikon kur i përfshirë në organizatat ndërkombëtare sportive, nuk sutohet që gjërat bëhen pak më të thjeshta për si evente të tilla madhore. Por lobimi është një pjesë, puna e mirë dhe ajo çfarë ne kemi treguar ndër vite është një, do të thënë, një faktor tjetër i rëndësishëm që pra, me anë të cilës ne janë besuar këto lloj eventesh të madhore në Shqipëri. Sa klubet e shahut nga Europa do të marrin pjesë në këtë kompeticion që zhvillohet në Shqipëri? Ne shpresojmë sa më shumë. Por besoj diku tek 80-90 klube, sepse ky event që do zhvillohet kampionati europian i klubeve që zhvillohet nga data 30 shtator deri në datën 8 tetor në Shqipëri do të jetë edhe për meshkuj dhe për femra. Do të thonë, shpresojmë që pjesëmarrja do të jetë sa më e lartë, do të thonë, besojmë që do të jetë goxha e lartë, premisat janë të tilla që të jetë e larta, do të thonë, ku do jenë rreth 100 klube dhe pjesëmarrja totale do të jetë, do të thonë, diku tek rreth 900 deri në 1000 vet. Do të thonë, të cilët së bashku do të jetë me shajist, gazetar, zyrtar të lartë Federatës Europiane dhe Federatës Botërore Shahut, shoqërues, do të thonë, në total besoj që do jetë diku plus minus 1000 vet që do vinë për të marrë pjesë në këtë event. A do të marrin pjesë kampion europian apo botëror si për shembull kampioni në fuqi Magnus Carlsen? Ky është eventi më i rëndësishëm europian për gjatë vitit 2023. Gjithashtu dhe ndër 2-3 evente më të rëndësishme botërore. Do të jenë pjesëmarrës pothuajse të gjithë shajisët më të mirë në botë, si për meshkuj ashtu edhe për femra. Le të themi që jeshim këtij eventi ja shton pa diskutim pjesëmarrja e Magnus Carlsen, i cili pritet të marrë pjesë, po është, do të thënë, gati e konfirmuar që do të marrë pjesë edhe Magnus Carlsen, i cili, do të thënë, realisht është për herë të parë që vjen në Shqipëri dhe është një ndër sportistët më të njohur, jo vetëm shahistët, por sportistët më të njohur në arenën e ndërkombëtare. Besoj që realisht do të shtojë hijeshin, do të shtojë bukurinë këtij eventi, do të shtojë, do të thënë, edhe madhështinë këtij eventi. Pra, përpos faktit që do të jenë shahistët më të mirë, do të kemi edhe Magnus Carlsen. Po Shqipëria si vend organizator, me sa klube do të përfaqësohet? Sa shahist nga vendi ynë do të marrin pjesë në këtë kompeticion? Ne minimalisht do të marrim pjesë me 2 ekipe meshkuj dhe 2 ekipe femrash, do të thënë, në këtë event. Shpresojmë që të arrijmë edhe 3 plus 3, do të thënë. Do të thënë cilësinë kemi ekipe shumë të mira të ndritën, kemi goxha të mira, shpresojmë që përgjatë këtë kësaj periudhe edhe do të forcohen, kur them do të forcohen në kuptimin që mund të marrin përforcime dhe mund të blejnë shahist edhe nga vende të tjera, gjë që dhe mundsonte që këto ekipe do të bëshën edhe më konkurrent. Përveç promovimit, çfarë rezultati prisni nga klubet dhe shahistët shqiptar? Kemi një ekip shumë të mirë femrash. Duke qenë që dhe
shpresojmë që të arrim në të paktën të jemi tek 5-6 vendet e para. Nuk është e lehtë sepse siç ju thashë të marrim pjesë ai ka shahut botror, por nga ana tjetër thënë edhe në rast se nuk do arrim në këto vendet e para, thënë do jetë një mundësi e mirë sepse shahistët tona që janë marrin pjesë janë shumë të reja. Ne kemi shahistë 11, 13, 14 vjeçare që janë kanë arritur nivele shumë të larta në grup moshë. Dhe po mundohemi t'i mbështesim sa më shumë që se kjo do jetë ardhmja, do të thënë, e sportit shahut shqiptar, do të thënë, jo vetëm të për femra ashtu edhe për meshkuj. Keni marr titullin mjeshtër i madh ndërkombëtar dhe jeni i vetmi që e mbani këtë titull. A mendoni se në të ardhmen Shqipëria mund të ketë një të dytë që të nderohet kështu? Patjetër që do të ketë, do të thënë. Kjo është një nuk është vetëm një premtim, por është edhe një impendim im. Një nga arsyet që un po mundohem dhe përpiqem vetë i parë, do të thënë, për të dhënë një shtys sportit shahut në Shqipëri, është kjo, do të thënë. Aktualisht po bëjmë një punë shumë të mirë me brezat e ri. Do të thënë, kemi implementuar shahun në shumë shkolla në territorin e Republikës së Shqipërisë. Përveç masivizimit, që ju them që është përhapur në mënyrë goxha të gjerë, kemi arritur të korrim edhe frutet e para. Që do thotë, kemi një grup shumë të talentuar, fëmijësh, meshkuj, femra. Cilat janë projektet e Federatës Shqiptare të Shahut për ta zhvilluar këtë lloj sporti? Aktualisht ne po merrem në mënyrë serioze për të implementuar shahun në gjitha shkollat nëndëvjeçare. Do thënë, aktualisht kemi arritur me shumë sukses në qarkun e Tiranës dhe Durrësit dhe disi në disa qarqe tjera, siç është Saranda, siç është Shkodra, siç është Lezhë, për të implementuar, do të thënë, jo në nivelin e Tiranës dhe Durrësit, por kemi filluar të japim shkëndijat e para. Ne do kemi edhe qendrën e Federatës Ballkanike të Shahut, kur jam vetë presidenti kësaj federate, do thënë, le të themi, gjithë këto aktivitete, gjithë këto pasivizime dhe pak a pak edhe në Shqipëri po e themi se si jemi më të madh, po bëhet një qendër shahistike në Europë. Nëse do të kemi mbështetje të duar, do arrim edhe rezultatet e duara, do të them. Besoj që të dyja do i kemi, do të them, dhe mbështetjen dhe rezultatet. President, unë të falenderoj që ishe sot me mua në Sport News dhe ju uroj suksese në muajin shtator, por edhe më tej. Edhe unë falenderoj që erdhët dhe që më dhatë mundësin e kësa interviste dhe falenderoj të revizorën tuaj për mbështetjen e vazhdueshme për sportin e shahut. Do t'i lutesha të vazhdojnë në këtë mënyrë dhe të pasqyrojnë sa më gjërë të gjitha veprimtaritë që ne organizojmë në Shqipëri. Ju falenderoj.